Selamu alaikum doba. Si kaloni me shtetësi jeni? Ndryshoj të jeni me gjithmonë, apo? Ju përshëndes Dori Medina Ferrara, Itali. Në rinë që ju përshëndesim me produktin Olife. Ky është miku im më i mirë, ose se mund të themi shoku më i mirë i jetës, ose gjë më e mirë që unë kam zgjedhur për shëndetin tim. E fakt sot do të flisem fakt më thënë, edhe do t'u bëja hyrje edhe njerëzve, edhe miqve shorve, se sot shumë me ja di më thënë që po më të themi më thënë, shumica e njerëzve e kanë bërë të gjithë vaksinën. Me pahire, me dëshire, me detyrim. Tu në Itali për shembull, mos të themi që shumica kanë bërë vaksinën. Okej, tani, to janë çështje që i din këta, më thënë, i din se si qyshtelina. Po ta shikojmë vaksinën, më thënë, edhe kur është bërë vaksina, njerëzit gjithmonë kanë pas ato ditët e para pas probleme, jo me krau, jo me koke, jo ulje në difezat në sistemi imunitar. Okej. E dim shumë mirë edhe një gjëtim, më thënë që e ka thënë mirë, atë nuk e ka thënë ose unë nuk jam mirë, e ka thënë gjithmonë, unë flas në gjuhën e mirëve, por e kemi dëgjuar prej mirëve këtu më thënë që edhe vaksina ka probleme, probleme ansore. Ka probleme ansore, nuk mund ta mohoj dot kush sepse e kanë thënë mirët. Tani lind pyetja. Njerëzit nuk kanë bërë vetëm një vaksinë, por kanë bërë edhe 2 vaksina. Do bëjnë edhe 3, mund bëjnë edhe 4, punë e tyre. Ajo më thënë që duhet të them është më thënë që a keni menduar më thënë të gjitha vaksinat që vaksina ju ka dhënë si mund t'i nxirri jashtë? Apo s'ka gale, put bodecin, kur të vi ora, se kështu thonë shumë njerëz më thënë që se do vdesim ne, pse ne ca të shkruaj Zoti. Okej, po dakor mos e shkruaj Zoti sepse neve nuk është se marca e shishish ne zgjasim jetën. Jo, jeta është në dorë të Zotit. Shumë mirë, shumë e qartë. Por a keni menduar më thënë se oksina që i ka vënë vaksina, a keni menduar me nxjerr për jashtë? Apo me lëm brenda, le të flem brenda. Sepse pastaj ta japin ato, jo ta japin në trompoz, jo ta japin në stomak, jo ta japin ku ta di unë në nerv, apo s'ka gale. Njeriu më thënë e neglizhon vetveten. Ne e neglizhojmë vetveten. Se s'ka gale, më vakcinë, më vajec, po nuk e mendon një për vetveten. Sot je në formë të mirë, sot ke një shëndet të mirë, po nesër do ta kesh. Askush nuk e di. Por më thënë vaksina është diçka që si mund të themi e shpejton ose e ngarkon organizmin ton. Mundësisht mërqin. Se të gjitha vaksinat që merren, ku përfundojnë? Mërqi. Ne plus që kemi problemet me ambientin, kemi problemet me ushqimin, kemi problemet me elektronikën. Vaksina në duesh, që në mbetesh, se tjerë më thënë, ne kishim në rregull, ne nuk kemi duke kuruar për këto gjëra, për vaksi, për ushqimin, për ajrin, për ilaçet që kemi më gjatë kohës, për elektronikën që po njerëzit po shkaktojnë nga stresi, nuk po marrim, më thënë, nuk po kurohemi në formë më të mirë me ilaçe popullore. Na mungon vaksina. Po produkti Olife, unë e kam thënë dhe e them, është bombë atomike. Po pse quhen bombë atomike? Pa arsye se vetëm 70 ml, që është një filxhan kafe me stomakun bosh, mjekët specialistët italianë, Universitati Padova, Universitati Trieste, Università Carigi di Firenze, e studiuar kjo gjë, më thënë, 70 ml është e barabartë si kur të pish 2 litra vaj extra virgin i ftohtë në mëngjes. Që ku Shqipi? Janë 18.000 kalori në 2 litra vaj, kurse 70 ml Olife janë vetëm 28 kalori. Ti mendoj jep shëndetit tënd 18.000 kalori. Ke parasysh më thënë? Prandaj unë e quaj bombë atomike. Po produkti është shumë cilësor. Normal. Kuroje vetën tënde sot, jo nesër do jetë vonë.
Sepse sot më thënë shtrëngojmë, ora po nesër kur çosh të mirë, ku nuk ka shtrëngime me. Ato letë që i ke mbledhur gjatë gjithë kohës që je munduar, je munduar, do t'ja harxhosh ditën që t'jesh nëpër spitale. Nuk do kesh më lek, ose nuk do t'ja vlej më për ty një herë që përfundon në duart e spitaleve. S'ja vlen më. A di si do vona apo jo? Se i kemi dëgjuar shpesh. Po vuani shkretin. Po që ikur? Që ikur? Ai po vuan, po vuan në vetë tjerë. Ashtu është. Mendo ti, më thënë që e shef këtë video që të përfundosh në për spitale, edhe mos kesh më vlerë. Edhe s'do kesh më vlerë. Po përfundon në spital, s'ke më vlerë. Ashtu pyesa dikur më dikema. Që është baba? Plaki shtetin. Më mirë që she ikur. Pse po rikot? Ose pyeta ditë tjetër një vend ton, pyeta si është nena? Spital, me trompoz, ja arrim vetëm më shef, buzëqesh kaq, po më mirë që she ikur, mendo tani ti më thënë, këta njerëz që kanë punuar gjithë jetën e tyre për pak lek, ose që e kanë nënvlerësuar shëndetin e tyre, arrin në trompoz. Arrin trompoz, marrë punë aty. Prandaj e them që kuroni vetveten tuaj. Produkti Life është një antioksidant. Mendo ta fillosh jetën tënde me antioksidant që ndjes, dëgjoj ti mos të ndjesh asgjë. Ti më vën të gëzosh i shëndet të mirë. Unë kam thënë që shisha nuk ta zgjat jetën. Po mirë të parë në rast se Zoti ma ka cartuar që do vdes 80 vjeç, 70 vjeç. Po të jetoj mirë, ta shijoj jetën, të kënaqem si në ushqim, si në lëvizje, si në xhiro, të kënaqem. Mendo tani ti ish në xhiro me dhimbje, ti ish në punë me dhimbje, mos hash dot ushqim ashtu si duhet. Po çfarë? Për çfarë punon ti? Apo punon për të çuar lekë te varrezat? Te varrezat, gjithë do të çojmë te varrezat. Po s'majmë, nuk kemi për të marrë gjë me vete. Kemi për të marrë vetëm punët tona. Ose do të shkojmë me dhimbje. Nuk e di, shpresoj isha i qartë, nuk e di më thënë, ju dua për hir të Zotit, ju dua që nuk ka gjë më të... Unë gjithmonë jam vetë tipi më thënë që ndjem keq kur dëgjoj dikën më thënë që nuk është mirë. Dhe them pse nuk arrita dot që ta ndihmoj, ose nuk arrita dot më thënë që ta përmisoj. Ora vëllezër, nuk është sot problemi leku. Njerëzit sot më thënë kur bëhet fjala për shëndet nuk intereson fare leku. Intereson që të bëhet mirë. Edhe sot produkti Life është i garantuar. Është një produkt shumë cilësor, një produkt që është i testuar nga mjekët. Nuk është produkt që merret ti shtrybë ti, zjeje ti ve pije. Jo, ky është produkt që është i testuar nga mjekët. Zoti ju ruaj. Kalofshi një ditë mirë. Selam aleikum.